asnjë lloj procedimi penal ndaj asnjë pedagogu apo asnjë studenti pjesëmarrës në protestat e ditës fundit të zhvilluara në Tiranë apo në qarqe të tjera të vendit. Sigurisht që pas këtij konstatimi kam filluar procedurat për të nxjerrë përgjegjësinë ndaj atyre personave përgjegjës në policinë e shtetit, të cilët nuk kanë ndërmarrë hapat e nevojshëm për ta përgjinishtruar këtë lajm i cili mori vëmendjen e madhe publike dhe ngatroi shumë çka. Faleminderit.